në një moment kur gjërat nuk janë në dorën time. Ato gjëra janë vendosur më herët, ju është hapur udhë më herët, janë çfarë unë edhe si ministre punëve të jashtme kam garantuar, është që për aq sa ka qenë në dorë të institucioneve të Republikës Kosovës, edhe të ministrisë dhe të misionit ton në Hag, që trajtimi qoftë për familjarët, qoftë për nevojat e të akuzuarve, ka qenë angazhimi maksimal, edhe të gjithë e kanë parë që qoftë misioni ynë atje që e ka kryer detyrën jashtëzakonisht mirë, edhe nuk është jo korrekte të filloj unë tash të flas për gjëra të cilat supozohen të ndodhin në një periudhë. Jo, unë përpyes me që kjo do të ishte një gjë që do të ballafaqoheshit ju, zonja Gërvalla, dhe do të ballafaqoheshit edhe me kritikën e pjesës opozitare. Po kryhet ai proces, nëse... Pa i mund kryhet si epilog fillestar, por pastaj ka apel, është diçka që vazhdon edhe më tutje, edhe është një mandat që vazhdon edhe më tutje. Dhe natyrisht kësaj i referohem edhe qëndrimit të kryeministrit edhe letrës të cilën e kishte dërguar, të cilën e publikoi aty. Po nuk kam se si mos ta vendos në spikam këtu në këtë diskutim të drejtë për drejtë që bëjmë edhe shumë të hapur, zonja Gërvalla, se shembull pjesa opozitare mund t'ju thotë si mund bëheni ju ministre e drejtësisë dhe të merreni me gjykatën speciale kur keni deklaruar më herët se do të depononi dokumente në gjykatën speciale, probleme të cilat ishin iniciuar edhe në Kuvendin e Kosovës kur ju kishit ardhur si ministre e punëve të jashtme. Si do të përgjigjeshit atë? Në mesin e jashtëzakonisht shumë fake news dhe fushatave që zhvillohen kundër një personi është edhe ky pretendim. Unë kam heshtur dhe asnjëherë nuk kam bërë zë, për aq kohë sa kam mundur të ketë dilemë a kam unë ndonjë rol apo nuk kam në gjykatën speciale. Mirë, po në momentin kur është mbyllur trajtimi i dëshmive dhe dëshmitarëve të palës të akuzës, unë kërkoj nga ju dhe kërkoj nga gjithë kolegët tuaj edhe kërkoj nga opinioni publik të jetë shumë i kujdesshëm me pretendime të rreme. Sepse një video që ka qarkulluar dhe unë video e një interviste ka qenë. Unë përsëri i bëj apel kolegu tuaj Ermal Panduri, i cili ka zhvilluar intervistën me mua atëherë. Edhe Fidani ka qenë, Fidani me ne. Edhe Fidan, edhe zoti Fidan Rama. Ju bëj atyre apel që më në fund mos ta lënë këtë çështje në errësirë, po videon e prerë ta lëshojnë deri në fund. Pse është këputur ajo video? Është këputur ajo sepse 2 herë në atë intervistë thuhet jo. Unë pyetem 2 herë nga kolegët e juaj. 2 herë thoni jo që ju nuk keni dërguar. Pikrisht, 2 herë. Dhe prandaj ju bëj apel, sepse tani po thoni jemi gazetar. Nëse jeni gazetar, kontribojeni të vërtetës. Po natyrisht në këtu jemi, kjo është... Jo, nuk e kam me juve, kam fjalën me gjithë. Po, përgjithsisht, kjo është në kuadër kësaj, dhe nuk besoj që dhe ata nuk janë për të vërtetën. Po, duhet jenë, sepse ka 4 vjet, 5 vjet që qarkullon ajo video. Dhe autorët e intervistës, asnjëherë nuk e kam parë tudhës, ti thojnë